Mirë dashur, rikthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën me mysafirin në 4 orë sot. Sot nuk kena njerëz pa flok, nuk kena politikan, nuk kena njerëz me kokë të madha, trash, sot kena diçka tjetër. Çfarë kemi? Kamera te Katrina Neziri. Katrina, Miss Kosova 2014, mirë se erdhe në studio të 4 orë në First Channel. Faleminderit për ftesën. Katrina, këtu zakonisht po flasim për politikë, sidomos debatet e fundit kanë qenë shumë të bukshme sa i përket politikës sot. Kemi diçka tjetër. Sot do flasim për bukurinë shqiptare. Po. Pak më herët kemi pas edhe mes Shqipërinë. Tani kemi mes Kosovën 2014 në studiot e katërt. Katrina, fillimisht na trego pak a shumë për veten tënde. Kush është Katrina? Nga vjen Katrina dhe me çka mirret Katrina? Pastaj do flasim edhe për jetën tënde, do të thotë karrierën tënde që ke filluar. Do shta ke filluar më herët si ndonjë model apo si dëshet. Fillimisht na fol pak nga vjen Katrina, kush është për jetën tuaj? Unë jam Katrina Neziri, vin ka Lipjani, jam 23 vjeçare, jam studente sa po diplomume. Bukur. Katrina, çka të shtyri të në thot që të konkurosh dhe a ishte dikush që të tha mund bësh, keni trop, keni eftyr të bukra, po çka të shtyri që të marrë shpjesë në misë Kosovë? Okej, unë në këtë fush jam qysh... që 5 vite, mire me modelimin, me thonë që nga vitin 2009. Arsyja pse unë konkurova për mis, ishte dashuria për këtë fushën e modës, filatat dhe estetike në përgjithësi. Pastaj edhe fjalët e njerëzve, pse s'po konkuron, provoje, kjo është edhe një ndërrimja, andaj edhe e arrite. Provova dhe pëtova. Qysh ishte... Në thëtë kur thënë, mes Kosova, 2014, Katrina Nezi, që shëndje dhe vetë në të moment? Si në ndër në malë. Në thëtë, se besështë. Jo, nuk më isha me besu, kurse se... Po, ke hi, sigurisht ke hi me një qëllim, në thëtë që me fitu. Normalisht qëllimin ka qenë kurora, po se në fund të fundit, kur vjen ai momenti, paka shumë edhe i humb shpresat, po dhe do këtë si kur një ndër, do këtë diçka shumë... e paralizushme. Kur mbetet të në thëtë krejt në fund? Për të thënë vetëm me emri misit, i humbe shpresat? Me thënë drejten, kur erdhe momenti që dalim gjitha vajzat, kur e momenti mas një zgjidhen top 10-sha, edhe aty kisha frikë se nuk do i asë 10-she. Nuk e di pse mirë dhe ashtu një ndjenjë, po që kur hira 10-she, e ndjeva vetëm pakës më të fort, më mirë e ndjeva, mas në i kurina në kohë atërshë thash mirë, e kalova rëziku, mështë që edhe nëse nuk fitoj diçka më shumë, kohë atërshë është mirë. Po që ndesht i fati, mora kurorën. Vajza ma bukën, katër ma bukën, atë Kosovë nuk o pak, po pse po dele para, pastaj doli diçka dhe më shumë. Doli diçka shumë e mirë. Katrina, thjesht du të pysë diçka ndoshta që nuk ka pyta askush. Me qka u shpërbly Katrina pasi fitoj mis Kosovë 2014? I pas atyre që janë publike, kishtë ndo një dhërat tjetër? Kanë qenë publike gjitha ato përfitime që unë një ka marë. Diçka financiare nuk ka pas. Kanë qenë, më thonë, është një bursë 5 vjeqare. Kurora, mandej, titulli mund t'i hapë shumë rrugë, shtë që... Por çka bursë ju keni përfunduar studimet? Po, i kam përfunduar, por vetëm bachelorin, kështu që mendoj që masterin, po të vazhdoj edhe një fakultet tjetër të regjistroj, pse jo. Në bukshëm. Po që fandohet pastaj pse nuk jeni tani në Filipine, pse ndodhet dhe në thëtë diçka që ndoshta është shumë e keqe të ndodhë një mes në dashë Kosovë, në qëfar do të qovë dhe në thëtë, po sa të filloj ëndrën të ndërpritet një farforme. Po, është e vërtet, po unë nuk jam vajza e para, e fatkeqësisht as e fundi që kanë mendohet kështu probleme, po dashti fati nuk e mora vizën, nuk arrita me marrë vizën për arsye se koha ishte shumë e shkurtër që të aplikoja, ndërsa sa i përket Shvejcisë nuk kam bërë kurrgjë, po mendoj ministria, që më përshpejtohet procedura dhe të shkoj ta marr vizën, sepse viza ime ka qenë e gatshme e Filipinës. Por mu dashi një vizë Schengen, ose vizë për Hungari që të shkoj unë atje dhe ta marr vizën e Filipinës, cilën e kam pas të gatshme. Nuk më ndërmore asnjë mas Ministria Kulturës, të në thotë? Ja, më ndu paga shumë, po në fund rezultati u pak, kështë që. Të në thotë negative, vjen keq mu.
Katrin, Miss Kosova 2014, kishte mja vajzat bukura dhe çfar bisedonit para se dilni skin? Keni pas dhe një kontakt dhe një jo, unë, jo, ajo? Me thanë cila ishte dhe një besje që t'kan gjel? Në kohë, apo dhe një, t'ka thonë dhe një vajzë, ti mund zgjidhe, ose ku kanë qenë të në thëtë më shumë shikimet, të cila vajzë mund t'jetë Miss Kosova? Tek ju, apo ka pasën dhe një tjetër? Si që dini, në këto konkurs jenë darë 2000. Po. Edhe, me thanë drejtën, kështu më brafa s'kin, nuk kemi pas edhe shumë ku me folë njana me tjetërën, për arsye se gjitha ishim stresuara, se cila dëshironim që duken me sa më bukur s'kin, i kishim ato problemet tona, jo takët, jo jemi grimu mirë, jo si jemi grimu mirë, ato debatet, ndoshta. Po që mirë, unë mbra pas kinës edhe prej vajzave konkurente ka marrë shumë komplimente ashtu. Wow, po dhez, ajo fjalla, po dhez, ma bëjë shumë adem, po doke shumë mirë, rësane. Më dhanë këto debatet. Po i kam pas paga shumë sytet e se bash e kom dhe gjudi, më thanë, një grupë vajzash. Oh, i dim kush kom u zgjedhe, Kaltrina dhe artë njëjsa. Paga shumë edhe ato nështë a e kanë ditë, po. Në thotë vetëm pas. Ato ishën vetëm mendimet tyre, kështu që të tyre do të thot. Profesioni juaj jashtë modelingut, do të thot. Po, në fakultet tregova ekonomikun. Fakultet ekonomik, banka dhe financa, ndërsa master mendoj me vazhdu me drejtën tjetër, menaxhment, ndoshta. Unë ende nuk punoj, por synimi im është të bëm një ekonomiste, ta krijoj një kompani time, ndoshta. Dhe çfarë kompanie? Keni pak a shumë ndonjë? Po një kompani, ndoshta një ndonjë fabrikë, produse, mi punësu njerëzit. Pse... Jo garderoba, dhe shka në një më ndonjë. Po dhe në garderoba, më në më ndonjë, ja, më në fabrika prodhën gjithë shka kështë që. Prodhu fustana, gjona po, estetike. Në thotë që tjetë me emë në Kaltrina Nezje. Po. Në thotë, më bënë një... Ajo është një ndërimi atjetër. Tiko. Kaltrina, çfarë realisht mediat e komentuan në format ndryshme? Po. Si e vlerësuat ju? E devijuan do në të thëtë se çfarë e thëtë ju? Pra, si e se realisht në media në portale do në thëtë pak sa umur, jo serioze ajo se çfarë deklaruat ju? Unë jo serioze, si cili i ka arsye të veta, si këto portalet, si gazetat e ndryshme, mediat këto, me thënë drejten, në fillim kur se unë o dashke dhe me thënë që me informu njerëzit se të nkohën më pëtëshin adin kur po të tanë, ku kime shku, edhe me një farfon në dashke me informu tjerë që unë nuk përshkoj në Filipini, që mos me bohan atë pytje mo. Edhe është dhe me thënë drejtë e ty në me ditë, përshka këse unë i kumë përfaqësu ata. Edhe zgjodha një status në rëntime, e bona, mediat në fillim kanë shuajtur se ata që e kom cekun, ata e kanë interpretu, duke thënë se Kaltrina nuk përshkon për arsye të vizës dhe kështu. Më befason fakti që para ditë e kanë shuajtur mirë, se më thonë, në bas ditë e në ty e kanë keqë përdojë ato që unë statusin ti me kanë keqë përdojë. Se i përcodhen ato dhe të ndonë ndryshoj pas ditë. Po, dhe nuk befasova me një farë njëre, sepse para ditë e shuajtë në mirë, në bas ditë e krejtë këndër meje, po nuk është problem. Ata i kanë arsye të vita pëse punë të gjana. Të punë i kanë përdojë. Po, e befan drejtë unë. Pasaj ta morë një foto. Në fakt foto, dëshironi të bëni një reklam të tillë me atë foto, apo çfarë? Një fotografi, do në thotë, me një fustan të kuq, e cila ishte edhe ajo në portale. A, po. Dëshiroja që për festën e 28 nëntorit, të zgjedhja një fotografi me ngjyrë të kuqe dhe ku ka nuanca ngjyrës zezë. Kisha dhe profesionale, por preferoja ta fusja në profil, atë fotën që kisha kështu në profil, me një fustan të bukur, të kuq, bust kuqe, ashtu se e kam përshkruar dhe median, e futa në profil, ndërsa kur u zgjova te nesërmën, po më dërgojnë kështu fansat, e ke pa veten telegraf, komplimente të mira, mas ne po ashtu ndjeva mirë, pse jo, ato ishin vetëm komplimente. Keni pas shumë intervista dhe ka qenë një kohë ndoshta pak sa
e lashme për ju. Si e kaluat gjatë pas përfundimit dhe në të sfilatës, kishit shumë angazhime tjera dhe në të... Qysh prej natës që jemi zgjedhë mes, ato dhe më thanë dijat që po sa vu korora, gjitha mediat ishin përpara. Me gjitha ato emocione që i kisha, ja dola disi që të përgjigjësha nga pytjet e gazetarve. Krejt mirë është një eksperiencë e rej për mu, më thamë për raqitjen media, raqitjen e emisione tila, si që është të kjo ju jasante. është një eksperiencë e mirë, e rej, po që për ja dalë kështë të mbonë. Qëfar evenimente këni marë pjesë pos mes Kosova, në tërë këni qenë pjesë ndë një... Jo, në konkurse është hera parë. Konkursi Bukuria është hera parë, provova, fitova, kaq. Mirë që nuk kisha në konkurse tjera, për arsye se dikur nuk fiton, mandej tupë dhe ai vetbesimi edhe nguron që të konkurosh në konkurse. Po Filipinëve do të mbahet ndonjë garë tjetër me gjitha misat, ku ndoshta do të marrë pjesë. Filipini është, domethënë, atje organizohet Miss Earth që mbahet çdo vit. Po. Çdo vend e ka përfaqësuesin e vet. Po. Kështu që këtë vetë vetë shkoj, po na po bisedojmë edhe me organizatorët që të shofim në imunësi që konkurojnë unë e vitin tjetër ose të shkojnë në ndonjë konkurs tjetër ndërkombëtar, se ka shumë konkurse, po që... Po dhe po pikrish për këtë, ka shumë konkurse, do të kumonin pjesë, e mëllë, Mes Kosova 2014, Shqipëria, Maqedonia, si dhe qëtjetë, në thëtë marrin pjesë në për shumë konkurse. Pos këti të Filipinëve, keni ndo një ftesë tjetë, në thëtë që të marrin pjesë? Njëherë për njëherë nuk kam në ftesë, po presë, më thonë gjithë vitin e kam kush është për gjithë që cilë do mjeve të se drejtu në Agnesa, po... Agnesa Vuta, ajo është menagjeria ime, ajo është për gjithë se për mesërt, po që ajo po mundohet me mdimu vazhdimisht, se ajo ka një uri, ka një, dhe më ta njët me shumë njerëz edhe në botë edhe po bisedohet që me mara e licensën edhe për ndonjë event tjetër atje. Kështu që shofim tash, edhe me Fadil Birishën, edhe ajo është një bashkë organizator i misit, edhe me ato kemi bisedu, edhe ajo ka dëshirë, po shprej dëshirë me më pas mu atje në Amerikë. Kështu që të shofim, tash befasit të ndesim. Që e zinu, tash e. Njërë për njërë mirë është. Katrina, tani çfarë ne duke bërë për momentin? Për momentin, po më ftojnë shumë ashtu në emisione, në radio, që të më njohë njërës pak më shumë. Mandej, shtu edhe intervistat për taleve, fotografia vazhdimisht po bëj, po marrë edhe ofertat ndryshme për reklama tash dhe për katalogje, për kështë gjanash. Ashtë fundi vitit, për kështë dhe në thotë, këtë pytje e potan plan të bëjnë dhe keni thatë ofertat, keni shumë ofertat se i përket kalendarve të ndryshme, firmat të njohura, tash vetëm fillojnë me... Po, kam ofertat ndryshme, kam ofertat, po që jam duke i shqyrtu, sepse tani me kam një titull dhe nuk guxoj të shkoj gjithkon, po që dikon ku ja vlej pse jo. Po. Ke ndryshuar si Katrin prej momentit kur jeni zgjedhë mes? Jeni një Katrin tjetër e pse shok paka shumë do shta po flasin? Jo, absolutisht nuk jam një Katrin tjetër. Unë vazhdimisht po mendoj edhe para kurorëzimit tim jam paraqyquar nga njerëz se jam një mendimadhe, jam një ignorante, jam kështu ashtu, po... Së qajnë pra që ashtu? Po, njerëz... Po, ashtu. Njerëz që më njohin mirë edhe njerëz që i njohë, dhe më thonë, ata gjdeherë ma thonë se ti për një me, do kësh më qenë me një madhe, do kësh kështu, po nuk qenë ka. Abden, mu më këna qaj fakti që më fund ma thonë edhe e vërtetojnë edhe ata që nuk është ashtu. Ndo shta është ajo pamja ime që e interpretan atë, po jo. Katrin, dashuria ju e parë? A, dashuria ime. Së dashuri të parë. Kur ishte tash s'ki, po ke pas dhe njerë? Ai, qenë këtë pëndje personale, ja. Na ishte njëherë një dashuri? Ai, jo. Nuk pësaj, jo. Nëse, nuk jem të thonë që ishte, unë e po të pësë, nuk e ti. Po jo, nuk ka pësë. Nësa pësë, jeli e dashuruar? Po jo. Jetën privatën, jetën i me prender, sa më duket? Po, jetoj me prender, nuk jam e dashuruar, jetoj me prender, me dy plasën. Unë e përpoj pikesh këtë pytje të në thë që e fanë që ta është veç ku shkuesh ti pashat.
Kërkesa të reja mjetësore. Kërkesa kom pas gjithë, kërkesa kom mende, po që për mu primare, njëherë për njëherë është është karriera ime, kështu që po punoj vazhdimisht për karrierën, ndërsa këto tjerat vijnë. Realisht ne mund pyesim gjithçka, do të thotë. Nëse s'pyesim se a është e dashuruar Kaltrina, shikoj se do të më nxjerr diçka. Po. Jo më nxjerr diçka, po s'po po ta dim se a është e dashuruar apo jo. Jo, nuk jam. Je, do të thotë keni përfunduar thotë fakultetin ekonomik dhe tani jeni duke ndajtur ashtu dhe pritni të filloni një master. Po. Po nëse do t'ju ofrojnë ndonjë punë, si për shembull në bankë, do ta pranoni? Po, me kënaqësi. Me kënaqësi do ta pranoni. Po, i du bankat shumë. Bankat nëse keni ndonjë mes me pas bankat, është mirë, jo me s'punë aty sigurisht se do të jeni sukses me punë. Kaltrina, çfarë ushqimi preferon më shumë? Çka han Kaltrina më shumë? Dhe si e bën vjen? Me të drejtën, unë ha. Por ndonjë aktivitet sportiv apo aktivitet sportiv jo. Më ndoshta më mirë thëm nëse një ditë e zakont. Si e kalon një ditë e zakont nga mëngjesi deri në mbrëmje nëse nuk ke ndonjë aktivitet tjetër? Nëse kam ndonjë aktivitet. Nëse nuk ke, do të thotë, një ditë e shtëpia shemb. Një ditë e shtëpia, unë kur zgjohem preferoj ta pi një kafe, kafe turke, më kana shumë dhe e zgjohem me një kafe. Mandej rri, shiqaj televizion, kontrolloj Facebook-un, Instagramin, më pëlqen shumë me nejtë, të pse ndoshta hupi kohë e sene, po më pëlqen me nejtë dhe Facebook. Djesh mirë për i shëfë që të lajka? Po, për më ndjen mirë dhe, si dhe mas kur jam nërvaz, ose kur si ndjena mirë, him Facebook ose në Instagram, dhe pa tjetër që ka më bu mirë, kur i shëfë lajkat, komentit e mira. Qëka të bënë mas shumë të nërvaz? Qëka më bënë nërvaz, mas shumë të? Po zvizat që t'ka bo nërvëz ato në ditë. Ato e momente që puna nërvëz. Njëtën e përderqme dhe në thotë qka të nevrikos me shumë dhe në thotë qka të bënë mundi nërvëz. Del në Prishtinë. Dhe qka të bënë? Sot ka bo nërvëz sigurisht? Komunikacion. Komunikacion. Po më bënë shumë nërvëz edhe qka s'kom qaf me pritë. Më thamë pritja për mu është qka që më bënë ti për nërvëz. Kështu që komunikacion e shkakten ata. A të shpia dhe në thë qka hanë, qfar ushqimi hanë shpikurje? Jo jashtë në për restoran, të shpia qka preferenës? Shpia varet, qka do që pregadit në naime, unë në ha, më knasi, sidomos ushqime tradicionale më pëlqenë shumë. Nuk e të përrejdi me thënë ushqim, se po ta kështë si përruar, do dukej, po që i preferoj të nalë ushqimet, më falni. Me i daloj pastat, pastat ja me shumë knaci edhe mincis fresë nështë ta me shumë shpe kur marrë vesh se ka pasta. Qëfar aktiviteti sportiv planin në të tëtë? Sportin nuk e preferoj nështë ta shumë edhe nuk e bëj, nuk mire me bëj një aktivitet sportiv. Po është fitnessi që e frekuentoj edhe në thotë në fitness. Po. Dhe qka pret në të ardhën, qka të presim në të ardhën nga Kaltrina? Në të ardhmen nga vetja pret shumë çka. Sidomos këtë vit, pasi që e kam mundësinë, dua që edhe ta shfrytëzoj për ndonjë ofertë të mirë. Unë tash edhe më herët veten time është si ekonomiste, por ky ka qenë një hobi, profesioni tjetër i modelizmit, po që tash po mendoj me këtë dhe në profesion, pse jo? Profesion ditësor, po të shohim tash se si po vinë sanat. Mund ta ndryshoj, do të thotë drejtimin tuaj. Cila? Nga zgjedhja, do të thotë, keni menduar një ekonomisë se tani po pretendon të një ofertë, nëse të gjen ndonjë ofertë shumë serioze, pastaj në Fadil Berisha i cili mund të po shumë të bashkuat Amerikës, do të thotë, mund të ndryshoj planet e juaj që kishi më herët para se të zgjidhni planet e jetës tuaj kë. Nuk besoj pasi që ky profesion i dytësor është diçka e kalueshme. Më thanë kjo shkon pak edhe me kohën edhe me moshën. Kështu që unë edhe nëse shkoj në Amerikë me Fadilin atje, ndoshta do të lidhin ndonjë kontratë me ndonjë biznesmen atje ose agjencion, po prapë se prapë ajo është e përkohshme. Unë po shkoj punoj gjitha, po kur kthehem prapë se prapë e kam ekonominë që më plotëson edhe e çoj deri në fund. Jetoni në Prishtinë apo në Lipjan? Në Lipjan jetoj. Do thotë në Lipjan, qytet i vogël me një bukurosh kaq të madhe. Kaltrin, nëse s'keni diçka për fund, falenderoj shumë që pranuat që jeni të jeni mysafir në emisionin 4 këtu në First Channel dhe shpresoj se shikues kanë mbetur të kënaqur me ato pyetje që
patën mundësi të bëjnë, për arsye se po thuaj se gjithë ato se çfarë ka kanë pas mundësi të shohin nëpër portale të ndryshme, nëpër intervista që gjatë gjithë kohës jeni domethënë të prezente. Kjo është edhe ne patëm dëshirën dhe kënaqësinë t'ju kemi këtu në studio. Unë ju falenderoj shumë juve për ftesën e juaj. Unë për fund nuk isha me thënë diçka, vetëm falenderoj gjithë ata që po më përkrahin këto momente, sepse është me të vërtetë është një periudhë shumë e vështirë për mua, është një fillim i karrierës time, kështu që mu më vijnë përkraje, faleminderit shumë për atyre që më përkrahin. Tjetër nuk kam çka të shpreh. Falenderoj familjen time. Katrina. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Mirë se dashur ishim me Miss Kosova 2014 Katrina Neziri, ju vazhdon të qëndron në vetë pranë ekranit të televizive. Pas pak do të kthehet Marigona me Top Ligën pjesën e dytë.